Të rosh emigrant, në Athinë do të thot, të ngarkosh në kamionin e Spiro Evstasiadi, Qimento tela dhe hekur, e me to të rrethosh tokat që sa po u blen. Nga pronarët e rinj Athinjot në maraton, të rosh emigrant, në Athinë do të thot, të kesh frik nga policia greke, se je i huaj emigrant, je i paligjeshëm, por kur je shqiptar ndjen dyher frikën, dhe 3 herë mungesën e njeriut, sepse çdo natë mega dhe antena të servirin rubrikën Albanosët vjeli. Paçka se hajduti pari botës ish një trojan, Paridi, që i vodi me në laut Helenën e bukur, pas kësaj një grek dinak, u dhuroi trojanëve një kal të drujt, dhe u rembeu lirin. Të rosh emigrant, në Athinë do të thot, të mbash në xhep diplomën e Universitetit të Tiranës, e ti biesh kazmës sa të dal shpirti, duke parendra në ndjelin e mes dhe ut, për të nesermen që ka zënë vend në zemrën tënde, si filiz u liri për balë detit, me gjethe të thara pa jet, të rosh emigrant, në Athinë.